Pietro, ¿sabe usted que esta semana el amor le viene caído del cielo? ¿Qué? Sí. Está la parte de astrología, ¿no? Sí. ¿Usted de qué signo es, Antonia? Del signo de la cruz. La que me va a caer cuando Teresa nos vea aquí de cháchara y que al final la bronca siempre me la llevo yo. Diga usted que sí, Antonia, que esto nada más que son pamplinas. Bueno, voy a ver qué dice el mío. Sí, a ver qué dice. Su salud se resentirá. ¡Ay, por Dios! Su fortuna se multiplicará. Y en lo tocante a sentimientos, tropezará con el amor de su vida. Është momenti që ndalemi pak tek horoskopi, duke qenë se na drejton La Moderna në një tjetër temë e cila është shumë aktuale edhe kohën e sotme në shoqëri, sepse në momentin e parë që ti ulesh diku në tryezë dhe ti takon dikë, pyetja e parë që të bëjnë është çfarë shenje je. E shoh Konstantinin që është shumë i lumtur, Konstantin Feshti, mirë se vjen Knesi, Jacqueline Lekatari, mirë se vjen Knesi, Jorgo Puma, mirë se vjen Knesi, Senada Mehmeti, mirë se vjen Knesi. Knesi për mua. Shumë i lumtur. Ai personi jam unë. Se ti sa po i takon njerëzit gjë e parë që pyet është... Shiko, ka diçka, është një icebreaker ideal. Domethënë, me këtë pyetje ti e thyen akullin. Dhe sikur njerëzit besojnë ose jo, sido që të jetë puna një përgjigje ta japin, dhe më e forta është janë tipika ata njerëzit që thonë, po pse beson ti tek këto? Dhe ti thua, shiko, në përgjithësi, në parim, po dhe besoj. Unë s'besoj fare të këto, por mi qëfar shenje je dhe tonë për shembull ta zëm me Zhakun për e bëjmë këtë bisedë, Zhaku është Dashi. Okej. Qëfar shenje je ti që ti pyet? Virgjëresh. Virgjëresh, Dash, Jorgo? Shigjetar. Shigjetar, Senat? Skorpio. Skorpio, pra Akrep. Dhe janë pikërisht të njerëzit që thonë nuk besoj, që mbasi e thonë shenjën e tyre, por mirë çfarë thua ti për shenjën time? Po ti s'besoje, pra pse do të dish? Që kështu është një lloj teme bisede që sido që të jetë puna njerëzit përfshihen. Edhe është e thyen akullin. Senat, ti mendon kështu? I pyet njerëzit për horoskopin? Jo, nuk besoj të horoskopi dhe tham, imagjinoj e qohet dikush nadi dhe thëtë shenja yjet kanë shkru për ju, kush janë këto yjet që pas kanë shkru për më liga shkrimtarëve yjet që shkrujnë fatin e njerëzve. Në këtë aspekt nuk e konceptoj ose nuk e besoj që unë të hapi televizorin dhe thotë kujdes se një dit jo e mirë vjen për ju edhe të njerëzit dhe më hanë që dojnë me njës ditën me pozitivitet, përbalen me këtë lajm, kujdes me një dit e keq që po vjen për ju për shenjën tuaj edhe i met me anje aty dhe më thanë që ndoshta s'po vjen hyç për ata. Edhe ta nisësh ditën dhe më hanë me negativitet, ose të thoi, po vjen një lajm i mirë për ju, si ata që shohin filxhanin duken paka shumë para lajmërimi horoskopit. Ti vetë nuk e ke parë horoskopin. Kurse, asnjëherë, biles kur thot ndonjëherë akrepi direkt e heq ose thëm s'du me ditë asnjë gjë. Ç'a thot, nuk duhem ndiku psikologjikisht domethënë se ç'a thohet për shenjën teme. Por, se të besosh në yjet, domethënë që të thosh besoj të rejt. A beson kusht të rejt? Jo. A beson kusht të yjet? E njëjta gjë është. Unë mendoj që yjet janë thjesht disa dukuri astronomike, pra si që janë rejtë dhe djeli dhe... Dukuri fizike. Jo, për yjet thash dukuri astronomike, pra si që janë rejtë dukuri meteorologjike, atë që shtu më duken edhe yjet, dukuri astronomike, që nuk është se ti beson në to sa ato po ta shkrujnë ty fatin, por japin në përgjësi, do më sjellin një lloj energjie, një lloj vale, po them kështu, po varet se si ti reagon ndaj asaj vale, do më thënë. Pra është një zotë sikur po të vjen një stuhi, varet si ti reagon. Mund të gjej në shtëpi stuhia, mund të gjej, ti beson tek vala, po nuk beson që... Besoj tek një valë që na sjell Zoti herë pas here, do më thënë, diksa ndryshime si që janë edhe ndryshimet e gravitetit, ndikojnë tek njeriu, dhe ndryshimet e hënës, dhe ndryshimet... Të gjitha ato ka një lloj, pra japi një lloj vali dhe një lloj ndikimin tokë, po jo se shkruajnë tek e tek fatin e secilit. Mirë që ta zgjeroj bisedën, se s'da bëj vetëm monolog. Ashtu siç edhe mendoj që, domethënë pra, ka disa gjëra specifike, karakteristike që janë të përgjithshme për çdo shenjë. Për çdo shenjë. Zhaku ti? Unë jam shenjë Dashi. Si Dash? Çdo gjë fillon me dashin, pranvera fillon me dashin, dashi është shenja e parë, lider, kështu që prandaj jam edhe e lumtur se jemi në sezonin e dashit. Okej. Dikon beson, e lexon horoskopin? Jo, shiko, unë nuk është që jam një thare e horoskopit ose çdo muaj lexoj horoskopin, por mundohem ta shoh nga ana shkencore. Pra, ne jemi pjesë e universit,
ne jemi materje, dhe edhe kur vdesim, kthehemi aty nga kemi ardhur, kështu që duke qenë dhe mendimet tona energji dhe fjalët tona energji, patjetër që ne jemi të konektuar, jemi të ndërlidhur me planetet e tjera dhe me energjin tjetër që qarkullon rreth nesh. E kuptoj. Pra dhe ti beson në një lloj energjie. Tani unë duke mos pasur vetë informacion, nuk di ta shpjegoj më saktë dhe vetes time që përse ka disa karakteristika që i bashkojnë njerëzit në një shenjë dhe disa të tjerë në një shenjë tjetër. Ka rezultuar të suksesshme kjo? Nuk jam në nivele që i pyes njerëzit çfarë shenje je dhe pastaj vendos nëse do kem marrëdhënie me ta apo s'do kem marrëdhënie me ta, por, kam vënë re një gjë, që nëse më duhet të bëj një analizë të personave që unë kam pranë vetes dhe njerëzit me të cilët unë kam një energji të mirë dhe frekuentoj dhe i kam miq, në përgjithësi ato i përkasin gjithmonë disa shenjave të caktuara, që çuditërisht janë shenja të cilat kanë marrëdhënie të lubrifikuara, jo, me shenjën e dashit. Ka shenja për shembull si Capricorn, ose Briciapi, Gaforja, Scorpio, që janë ca shenja që unë nuk i kam fare në jetën time, nuk kam fare njerëz në jetën time pranë meje. Ki humbe, Zhako. Jo, kam humba po sfiton. Se cili ka të mirat e veta dhe ka të mitat e veta. Ti zbeson, që se di nëse humba po jo. Jo, po i di që janë disa karakteristika. Nuk po bëj një dallim është e mirë apo e keqe, po them që nëse analizoj personat rreth vetes time, e shoh që njerëzit që unë frekuentoj në përgjithësi janë Virgo, janë binjak, janë luan, janë shigjetar, mund të ketë tek e tuk ndaj dem, dhe pak a shumë këtu vërtitem. Këto shenje që ceka më parë janë shenje që nuk janë fare pranë meje dhe... Më thuaj një herë kur ti e mban mend që horoskopit ka dalë vërtet. E mban mend një rast? Janë këto vitet, në fillim të vitit unë ndjek një astrologe. Kush është astrologe? Është amerikane, është Susan Miller, biles me Jorgon po flisa dhe Jorgon tha jo, s'do ta ndjekësh atë sepse harta tek cila ajo bazohet është harta amerikane. Dhe sigurisht që leximet që ajo bën janë lexime shumë profesionale që kanë të bëjnë me lëvizjen e planeteve që futen në shtëpi të ndryshme, njohuri të cilat unë nuk i zbërthej dot sepse më mungon një bagazh. Pra ti ndjek Susan Miller ama në fillim të vitit? Unë ndjek Susan Miller, po në fillim të vitit shoh për shembull që si do lëvizin planetet dhe si do ndikojë kjo te dashi, çfarë energjie do ketë. Dhe ndonjëherë kjo ndodh, ndonjëherë kjo s'ndodh. Dhe kur ndodh, unë them, ma tha Susan Miller, atëherë që ka e vërtet. Që ka e vërtet. Kjo është marrëdhënia ime me horoskopin. Kur ndodh, ja fundi kot. Jorgo, ti vetë si e ke patur kur ka lindur dashuria jote me horoskopin? Në rapë është kënaqësi, për ftesën. E dyta, unë mund të them gjithçka, por marr pak senadën që tha, do të thotë besoj horoskopin. Mirë, se ti flet në mëngjes çdo ditë, mos më merr shumë kohë këtu për... Jo, po do të themi, dy llafe ti themi ne. Patjetër. Edhe unë jam dakord me senatën. Je dakord? Jam shumë dakord. Arsyeja. Tha senata unë horoskopin nuk i besoj, apo? Po, nuk e besoj atë everyday, domethënë për të përditshme që thotë e kam shkruar, ka shkruar fatin për ty. Vini re në përditshmërinë tonë, kur kemi marrim planetet, në fakt, kur kemi disa për shembull kurin retrograd ose kemi eklipset, kemi anën e re, kemi anën e plot, e marrë kështu. Vini re, rrjetet sociale, mos bëni këtë, do bëhet kjo, do shkatërroj dynjaja, por s'do tha asgjë. Ndikimet që kanë bënë planetet nuk ndërhyjnë kurrë. Planetet nuk ndërhyjnë tek njerëzit, thjesht të diktojnë. Është që po thosë senata. Ndiko diçka, çfarë ndodh? Është njësoj, kur të marrësh termometër ta vendosësh, edhe shikon a jetë çfarë temperaturë ke, shkon te mjeku për të vizituar. E kuptoj. Kjo termometri ndërhyjnë tek shëndeti? Jo. Por ama është i matës. Është i matës? Edhe por ndikon tek veprimet e tua më pas. Atëherë, pra ti do të shkosh atje. Atëherë këtë të bëjnë planetet diktojnë. Pastaj ti duhet bësh atë që bën. Kot nuk e tha Einsteini që astrologjia është shkencë vetë, një shkencë e re, një gjuhë e mirë për ta kuptuar, dhe të vazhdosh atë që do. Dhe i kam borxh të jetës për mësimet që kam marrë nga astrologjia. Të njëjtët e kapler. Atëherë, si mund ta bëjmë ne? Dhe e vërteta është kjo, që në astrologji, në çdo lloj pune, çdo profesion, dash gazetari, dash në shoqëri të ndryshme, Zhako tha shumë mirë se beson një herë në vit për arsye sepse do të shikoj. Po, ashtu e ndjek ajo si procedurë, po. Por më unë them këtë tjetrën. Mundësia dhe koha duhet të shikojmë në radhë parë mënyrën se si
Tani kam një pyetje. Pse Susan Miller është ndryshe? Pse një astrologe tjetër është ndryshe dhe ti e ndryshe? Unë për vetën time, Po. unë po bëj gati 30 vjetë dhe e kam filluar nga zeroja, nga fillimi dhe gjithmonë i merrem me këtë fushë. Dhe unë ato që shikoj, është për të habitur në fakt. Do ndonjë fuqi të mbinatyrshme të lexosh Kur, horoskopin? Jo. në asnjë mënyrë, nuk ka ndikim absolutisht. Jo di, po kam mësuar herë me lexu këtë hartën që se dosha me e pa vetë ku isha, domethënë se unë nga që kam studiuar dhe astronomi, pra deri te pjesa e lëvizjes planeteve, që planetet, por unë i shoh planetet si një thash, si rejt, po vinë rejt, si thot po vi rejt, po marr çadrën. Po hyn planeti, po hyn në retrograd, për shembull, thon kujdes, domethënë që Po ke bi që beson. Jo, nuk besoj, unë besoj që Zoti jep një paralajmërim për atë. Zoti dikush. Po, ka njerëz që besojnë që Po dikush mund të thotë Zoti është puna yjeve, pra ai Zoti që beson ti mund të jetë si një yll që beson dikush tjetër. Pikërisht, pra, po unë nuk besoj te ylli, besoj te Zoti. Okej, dakor. Edhe Zotit ka dhënë letër me vlerë për të jetuar dhe mendjen ta përdorësh për të mirë. Po. Këtu jemi dakord ne, këtu jemi dakord. Nuk diskutoj, po se nuk e diskutoj. Po ka njerëz që shohin çdo ditë thonë çka ka shkruar ylli për mua. Ka njerëz që besojnë edhe në astronomi. As te ylli, thjesht besojnë te vetja. Jo, do të thotë, a ka njerëz që kanë varësi, Jorgo? Varësi që të shkruajnë çdo ditë. Që në çfarë do lloj lëvizje që ata bëjnë edhe të marrë pak të. Tani, unë këtu kam këtë efemerin, kjo është astrologjia, e shekullit 21. Ja ku kemi këtu. E shekullit 21 është këtu. Këtu është astronomia, astrologjia këtu, të kjo, ku kemi. Qa ndodhë këtu? 2001-2050. 2050. Tani, unë nuk pres nga YouTube ose nga këto që të marrë të dhënat astrologjike. Unë e shikoj këtu, marrë të dhënat. Astronomike janë këta. Astrologi, jo, ke dhe astrologjisë, ke shenjat. Ke këndet ku vend planetet, periudat, tu kemi hënën e plot, kemi eklipset, kemi gjitha ku ndodhin fenomene. Në një kohë që ndodhë, dhe kjo... Këto janë sakta, këto janë matje. Jemi në astronomi këtu. Jemi në shkencë. Si kapetan, aji që është në vaporin, në këto, pa bustull nuk shkon. Po pra, po ka njerëz që të shkruajnë ty ore minutë që... Problemi me mathematiku është. Ore që të paguajnë ty për këtë punë, Jorgo. Si do jetë dita ime. Që të duan çdo moment... Janë njerëz që edhe mbas 2 orësh për shkak doni në një takim dhe thonë do hapi një biznes, do hapi një rëndësishme, kanë një situatë të qartë në jetën e tyre dhe shkojnë te Jorgo. Po, për çfarë të kanë marrë ty telefonata më e çuditshme që të kanë marrë në telefon për t'i lexuar yjet? Edhe e kënaqësi që ma bën këtë pyetje. Po. Të lutem thot, edhe në Shqipëri dhe jashtë, duhet më bashkosh thot, që jam zënë me bashkëshortin, me të dashurin, e duhet më bashkosh të lutem sa do. Tani bashkosh ti. Po. Do marrë planetet. Dhe problemi më i madh, dhe ja them dhe, unë them, kam thënë në televizion, në gjitha vendet, që këto gjëra janë gjëra që me gojë hapur nga dunja. I them, mos besoni në gjëra të tilla. Pse neve shqiptar kaq shumë edhe bëjmë çështjet e magjike, çështjet janë gjëra për mua janë zero, nuk duhet të besojnë njerëzit. Pra ti nuk i bën dot dy njerëz bashkë nëpërmjet. Vetëm Zoti që na ka krijuar. Edhe në ka dhënë letër me vlerë për tjetuar. Dhe kjo vetëm ai bën. Mos besojnë. Kemi tjera. Në letra Bigjozi Robi, për ne këtu vete që thotë që nuk besoj te horoskopi, edhe nxirr një letër, ai thotë dashi. Tani unë gjithë këto mroklla që kam këtu, i kam zeron. As kjo si është shkencë, veten nuk hyr. Edhe thotë dashi këtu i ka gjithë ato letra Bigjozi. Tani. Para duhet të heqim këto gjëra. Ditën e lindjes së Senada? Po. Do t'ja shofim pak Senadës, me që s'beson, t'ja shofim pak ret. E kam parë. Kemi 2 llafe. Ta dindi? 21. Do t'a bëj një? Po s'ka problem. Nëse s'beson karakteristikat. Jo, bëja enit mirë, se është më i fiksuar. Unë e kam parë, Tani jemi afër. Pse ti jem lanë? Ta kërkojmë me do? Atë. Nuk e dua. Shiko. Nuk e dua. Nuk e do. Ma thoni këtu atë. Po jo, nuk dua që ta interpretoj publikisht. Jo, po nuk do ta them. Mirë, nëse nuk do të, dakor, nëse s'do t'ja interpretoj Nini, do a vendosësh ti të të bëj një lexim? Nini më si po pret. Nini. Data lindjes, data lindjes. 9/9/2002. 9/9/2002. Do t'i thosh disa karakteristika se tash s'do. Marisa më ka thënë me më ora 9 e mëngjesit. Po. Pra unë kam Se diçka. ndan mend ajo. Unë kam, jo, tani 9:01 apo 02, gjithsesi 9 e mëngjesit. 9 e mëngjesit. 9 e mëngjesit? 9 e mëngjesit. Dhe unë kam diçka 99 ora 9 e mëngjesit, 9. Po. Pra nëse më shë mua me këtë targë ka një sens. Okej. 9 shtator 2001 ora 9. 2002. 2002. 2002. Ora 9 e fiksa. Po, e mëngjesit.
00 këtu. Gjithsesi, unë për sa i përket horoskopit thjesht mendoj që është Dhe jep totalisht këto të dhëna se pastaj do energjie. ndalemi tek të energjia. dhëna. Vend lindja, Tiranë, sepse los shumë rëndësishëm. ka shumë Vendlindja. rëndësi. Të dilja. Po ti s'besoje. Po jo, se Jo, unë jo, e kam e tha, parë këtë. edhe këto janë pëlqen. Unë e kam parë këtë, edhe i biles kam pasur një debat kështu gallat në shtëpi, thash shiko, unë kam lindur për të qenë lider. Se i thash e kam parë edhe te kjo, si të kur kam ka caktuar Zotin që unë kam lindur. Midis asaj Po nuk beson, që beson ose Unë ka caktuar Zotin një fat të madh, se kur kam lindur e kështu. Vetëm një sekond tash, edhe tha, po pse tha sa njerëz, më tha babi, sa njerëz kanë lindur në ato moment, thanë Shkodër që ke lindur, domethënë kur ke lindur ti thash mamit, sa njerëz kanë lindur në ato moment, asnjë tha. Po i thash, vetëm unë kam lindur. Vetëm ti ke lindë. Atëre. Okej. Po. Pyetja e bazë ti ke është puna apo është diçka që ti e ke? Apo dashuria, apo çfarë? Puna. Atëre. Shikoj çfarë ndodh. Jepi karakteristikat tani se do ndalemi, po flasim tani për momentin, karakteristikat e Ninit. Ti ke lindë ditën në fakt. Po. Okej. Lindë ditën, me ndikimin me ascendenten peshore, Po. që është shej ajri. Po. Mirë po, ndikimi i virgjëreshës, që lidhet shumë me punën, përqendrimin dhe komunikimin. Në fakt, mundësitë që ti ke pas për shkak ke qenë për jashtë. Po. Jo këtu. Që të shkoj jashtë. E ke pas këtë mundësi. Tani, në jote se si... Në përgjithësi, po, okej. Koha tani, çfarë ndodh me planetet? Komunikimi dhe ndikimi më i madh që ke, nëse do të marrim si periudhë, si kohë, par vjet. Ndikimet nga më të mëdha që ishin në mendje ti për shkak që thoshte do të bëhet diçka tjetër përveç asaj që bën. E ke në plan dhe jeni në plan për marrje gjëra të rëndësishme në jetën tënde. Po jetëm në pritje tani e ke bërë smetin asaj çka do të bësh dhe është momenti më i mirë. Por gjërat që ti ke, mundësitë që të jepen, sepse ti ke Jupiterin në Luan. Jupiterin në Luan në shenjë zjarrit të jep mundësinë dhe kohën e dur për të bërë gjëra. Por ti ke një veti, je shumë delikat në gjërat që ti do të bësh të mërzitesh. Shumë e vërtetë. Të futet një mendim. Mërzitesh. Jo, futet një prit. Se ka shumë të drejtë. Të futet një mendim dhe ti do 3 muaj nga mendja. Shumë e vërtetë. Dhe nuk është e vërtetë ajo që të futet gabimi që bën. Shumë. Po ku ndodh kjo? E paranoiak, Që ta kuptojmë, po, në rast konkret. Kur kemi ndikimin e mesqellorit, ky është mesqellori këtu, në C. Po. Mesqellori thotë të ndihmon shumë për zanati që do të marrësh. Në gen merr nga mamaja, merr nga baba. Shumë e vërtetë kjo. Sepse e ke në gafor. Gafora është shej uji dhe ndikimi që është shej femërore. Në rastin në ndikimi, po, ka të bëjë shumë. Po. Zhaku merr nga baba, është tjetër gjë, ka tjetër kuptim. Po, zhaku të dashi, po, e kuptoj. Në rastin konkret, ti do presësh gjëra që ty të realizohen dhe gëzimet që do fillojnë, do zhvillohen, e ke korrik. Tani korrik se korrik bën gjithmonë tyja. Po ti vësh re. Në muajin korrik edhe deri në fund të tetorit. Ti ke lindur në shtator, po ja për të dalë në korrik. Sepse ndikimi planetar që ti ke. Mua shumë mundësi më kanë ardhur po, për shembull në korrik, po. Edhe është pikërisht kjo këtu. Dhe kjo është harta e Ninit. Po. Rritje dhe mundësi të arta në lidhje me ndikimet sepse ascendente në peshore, hëna në peshore, Mërkuri në peshore, afërdita me paran, nuk ke atë të duhet, sepse jena akrep. Shpenzon shumë. Shpenzon shumë? Prish. Shumë vërtet. Jo më lartë se javën e kaluar, nuk e qenë atë. Ja gjeta. Kujdes mos bëj gabim. Pse ke shpenzuar shumë javën që kaloi? Jo. Ishte pa lek pra. Ishte pa javën e kaluar thotë që qenë vështirësi. Okej. Kjo ishte për sa i përket, po kjo është karakteristika apo si do e ketë këtë periudhë? Lexoj hartën pra. Kjo lexoj hartën e linjës. Po, edhe vazhdimësia që është shumë mirë nga korriku e tu që do shikojnë, mund mos jetë dhe këtu, për gjëra që do të bëj, ku tjetë? Ku do jesh? Që do t'i vinë, momenti më i artë që ti ke tani, e tutje. Dashuria? Vazhdojmë pak me Zhakun? Nuk e diskutoj. Vazhdojmë pak me Zhakun. Zhaku, eja Zhaku. Tani, ta dilja. Jepi, 05. 05. 04. 05, praj pesti. 1972. Prill, Jo, pesti, apo? Jo, prill. I 4, prill. Dash. Po se nada ti dash këtë dëgjosh të tjerëve, po. 1982. Po. 82. Sepse unë interpretimet e energjisë i bëj vetë për veten time, nuk lejoj që të më bëhet kusht tjetër. Kjo është.
Ora e lindjes? 12:30 drejt. E di fikse kur ke lindur? Ma ka thënë mami, s'besoj pa ka harruar. Mamaja ime të treve ja ka thënë në 1 orë. Jo, do thënë. Pastaj. Jo, motra ime se ka pyetur, kështu që A dish? Atëre, 12:30. Vendlindja? Tiranë. Tiranë. Okej. Okej. Shkojmë atëherë tek harta e Zhakut. Tani. Zhaku, në cilin sektore do ti? Tani, karrierje e suksesshme, Jorgo. mos e thuaj, në dashuri. Jo. Në dashuri. Jo, më të karriera. Nuk ka, dëgjoj tani. Çfarë Ajo. Do, wow, harta jote është shumë ndryshe nga e Pse Nina. themi, nuk ka lidhje, është nata me ditën. Shikoj. Po, kjo është harta e Zhakut. Zhakut. Shiheni pak hartën e Zhakut paralelisht. Po. Sa ndryshime ka? Cilat janë karakteristikat e Zhakut të lutem dhe pse ke këtë metalike ti? Kjo Priti thot kjo njëra është të para. për këndët që bëjnë planetet, edhe ku ndodhen planetet që janë bëjnë me shenjë që i përmbajnë Shumë bukur. I jepi. busull astrologjike. Tani. Kemi bën shumë smerazje. Bën shumë në dhe nuk familjen merr e asgjë. gjerë. Po. Asnjëherë Jam nuk ngelesh bosh. Jo. Sepse mes qiellurin e ke në dash. Dhe fushën e artit një punë të 2-2, ti bën dhe në 3 punë që nuk po 2 po të them unë, baza. Jemi këtu. Po? Shiko çfarë ndodh. Ke shumë të drejtë, kur nevrikoset Zhaku çfarë bën? Të rreth mund mes pazarit. Se ka nuk e vetë me një varë. Vërtet, ë? Se është ka mënyrën e Është gocë e Dajakut? Jo, po kërkon të drejtën e vet, me mënyrën e vet. Tani kemi ascendenten. Është ndikimi, është në Luan, ascendentja. Pra ascendenti çfarë do të thotë ascendenti? Ascendentja është nga në fakt është qysh në lindje, po ne marrim Pas moshës 25 të ndikon më shumë ascendenti. Nuk besonte, vazhdoj Jo, ta njeh ata një të drejtë madhe mos më afisë se mos e ludi sa aty kudo. Rasti konkret që los tek këtë. Puna, paraja, vazhdimësia. Por ke një gjë defekt. Ka një defekt, cili Defekti është mos tregoj gjërat e tua. Pse? Pse i tregon Zhaku? Ku e Jo, lidhin nuk i këta? tregoj më. Po ka të drejtë. ka të drejtë. Kam pasur si E defekt. ke pësuar, ë? E kam pësuar. Ja, po. 2-3 herë. Edhe kur herë, themi po, diçka mendoj që është shumë 2-3 herë. problem. Kjo këtu të jep problemin që ndikon Po. ndodh në gjërat e përditshmërisë ose gjërat nuk e themi as të xhelozia, as të gjë sepse është mirë ku të xhelozojnë. Po, e kuptoj. Nuk ke pse të shqetësosh për Por Zhaku ka treguar shumë më përpara dhe ka Është vuajtur. mjaft, është shumë pozitive. Ka shumë gjëra që ndikojnë, mund ta shikosh më në frikos, po është njëri me zemër të madhe. Për shembull, të bën një ndër edhe nuk ta Është gjak tregon. nxehtë? Është gjak nxehtë, ë? Jo, Për por sa aty kohë që ku- triftet e pazarit e ti? Po ja ta ka sepse gjak njerëz. pasionant. Por po, ka pasion. Në rasti konkret tani, mundësit ka pasur pafund, po ka ditë zgjedhje. Dhe mënyra se si vijnë gjërat, Po. lidhet shumë me kuptimin e asaj çka do të bëj. Një rast shumë i mirë është tani, po shikoje në Rasti mirë, po pak nuk ngjelet tek rast në Japon. pune? Gjithsesi, Ke patur ndonjë ofertë pune, Zhaku? Kaloj nga puna. Kaloj nga puna. ndikimi Ha? dhe Iku favorizimet nga puna. janë aty kudo. Ka patur një mundësi të mirë apo jo? Jo ka, edhe ka. Pune apo dashuria? Pune, dashuria. Po dashuria, çfarë më thua pak për dashurinë e Zhakut? Po ç'të duhet ty më? Tani, Po lidhet Jorgo. Kemi- Jorgo, s'ka problem. Jo. S'ka problem se Lidh- ne se lidhet me vërtetojmë dashurin dot. e ka. Na e vërteton Zhaku në një intervistë më pas. mundësit janë të mëdha dhe Për favorizimi Zhakun janë të mëdha, vërtet? Faleminderit, Jorgo. Sa po e tham, edhe ka mundësinë e artë, sepse kuptimi i brendshëm është shumë intuitive. Se shef kështu. Po më për dashurinë, si ka intuita tek dashuria e Zhakut? Po të kesh intuit, do të kesh atë. Zhaku si po të shohim atë më që shpejt, buron, ja. në brendësinë e vet. Edhe kështu kjo e ka. Që nuk do të diskutojmë. Kur do t'i ketë yjet Zhaku për të gjetur dashurinë e jetës? I ka pra, i ka, janë atë. Në këto momente i ke aty. Unë nuk e ka fare problem, po të them. Se ka problem. I ka bazën 1, 2, 3, 4, 5 gjëra që janë pozitive, reale, mundësi dhe kohë. Çdo gjë është Kjo rregull. ajo çka bën, ajo çka do. Faleminderit, Jorgo, Shumë shumë e goja. bukur, Jorgo. Ta shohim Florit, është Florit. Po mund ta shohim edhe ja time, shohim, po ja shohim, me thënë ja vërtetën kemi materialin e dytë. Pse nuk besojnë njerëzit tek horoskopi? Kjo është gjëja çfarë dua që të diskutojmë, ta prekim vetëm pak. Në një tjetër sekuencë të La Modernës, mosbesimit e horoskopi ose ndoshta paragjykimi që ne kemi për njerëzit që lexojnë horoskop si ata që bëjnë magji. E shohim. Esperanza, ¿dónde se mete? Pues aquí, esperando al gran amor de mi vida. Han pasado 4 horas y todavía no me he tropezado con él.
Mi salud sigue siendo la misma y mi fortuna, que yo sepa, tampoco se ha multiplicado. Menuda estafa lo de la astrología. No me digas que tú crees en eso. A ver, creer. Pero si eso lo escribe uno en el periódico, el mismo que hace los crucigramas. ¿Y usted cómo sabe eso? A ver. A ver, yo lo que sé es que no lo miran en las estrellas. Pues a mí a Që veces... shërbena jo, dhe ta tregojmë te kamera, dhe ta... Këndi. Okej, mirë, rikthehemi tashmë në këto momente pas pjesës së la modernës. Përse nuk besojnë njerëzit tek horoskopi? Unë thjesht mendoj që nuk kanë edukimin e duhur. Do me thënë nuk e konsiderojnë si shkencë, mendojnë që janë disa palavra që bëhen në bazë të disa kalkulimeve që ndoshta edhe si janë reale, dhe thjesht zgjedhin mos të besojnë ose ka dhe diçka tjetër, mund të kenë dhe frikë ose stepje, sepse gjithmonë e panjohura të frikson, fakti që energjia ndikon tek zgjedhjet e tua ty ndoshta të pengon, pra në psikozën tënde krijon një lloj ankthi se çfarë me të vërtet ka aty jashtë për ty dhe ti nuk e di. Dhe ndoshta është dhe frika që nuk i lejon të besojnë. Më kupton? Siç është për mendimin tim dhe fiksimi, ai që i çon ato të besojnë çdo ditë dhe çdo orë, sepse edhe kjo nga ana tjetër nuk është e shëndetshme. Nuk është e shëndetshme. Senada? Jo, thash nuk besoj në horoskopin e përditshëm që domethënë që Po vjen në hartën tënde zodiake besoj. Që çdo ditë domethënë ta shkruajnë fatin, yjet e tjerë, sigurisht që jo, nuk besoj te kjo dhe nuk i dëgjoj faktikisht sepse më ndikon në psikologjinë dhe mendoj që njerëzit fiksohen psikologjikisht, nuk dua të fiksohen psikologjikisht, dua vetëm të lutem Zotit edhe i lutem çdo ditë që të më japi një ditë të mirë, një ditë të mbarë dhe nuk dua që yjet të më ndikojnë në energjinë time që tërheq për një jetë. Pse nuk besojnë njerëzit? Po, disa njerëz si Senada për shembull janë shumë besimtarë dhe mendojnë që besimi në horoskop shkon ndesh me besimin e tyre fetar, një arsye. Dy arsyet që përmendin Nini, mendoj që qëndrojnë një lloj përse jam kështu, domethënë për kundër. Nuk të referova ty, mos e merr çdo gjë personale. Nga që mu referove si Senada. Jo, si Senada shembullin si fenomen. Jo, si Senada personalisht, po si Senada që përmendi që është besimtare dhe kjo bie ndesh. Sepse Senada nuk beson që Marsi mund t'i tregoj të ardhmen e saj, apo mund t'i sjelli të mira, ndërkohë që Zoti mund t'a bëj. Mendoj që edhe fakti i parashikimit të së ardhmes, pra mos dëgjojnë ndonjë parashikim negativ që nuk do i pëlqej. Stepen. Po. Dhe një lloj jo serioziteti me këtë shkencë që duket sikur mbush ato faqet e fundit të revistave dhe është sa për të kaluar kohën e lirë, apo si një tematik për të socializuar, se sa një shkencë e vërtetë e cila mund bazohet. Ishim kurios se janë në minutat e fundit. Kjo pse mbaj këtë metaliken kur ke dhe atë? Jo, unë mbaj sepse kjo mund fiket. Kjo nuk fiket. Kjo jo. Fiket asnjëherë. Kjo nuk fiket. Ka ndonjë arsye tjetër? Jo, nuk ka arsye. Puna këtu. Tani, ti je zënë, Jorgo se mbaruan dhe titrat, je zënë ndonjëherë me dikë që si ka dalë horoskopi? Kur? Asnjëherë. Okej, kjo është gjë shumë e mirë. Jorgo, faleminderit shumë. Edhe unë. Faleminderit Senada, faleminderit Nini, faleminderit. Mirë, do e mbyll programin edhe për sot, sepse vazhdon programacioni Radio Televizionit Shqiptar. Bashkë takohemi nesër, gjithë mirat.